Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin tonë Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme. Gazeta Panorama sill titujt 4 vendime, dritat, 1683 lekë në muaj për pensionet para 2014-s. Zbardhen 4 vendimet e qeverive për kompensimin e energjisë. Pse përfitojnë më shumë pensionistët para vitit 2014? Dhe skema aplikimit për 1683 lekë në muaj. Zbulohen hartat si Greqia e pushton në thonjzat detin me zde. Eksperti, ku përplaset me Shqiprin kufiri 12 milje. Kryeministri sqaron pse nuk e ndalojmë dot Athinën të zgjerohet në 12 milje. Presidenti Meta, të zbatohet vendimi I gjykatës kushtetuse. Intervista, pas teatri do na shembin edhe shtëpit. Shundi, pse ishte pabesi komtare. Jasja arestuan Beqir Balukun, rëfimi të birit, na e njoftuan pushkatimin gjatë takimit me popullin. Intervista e Çlirim Balukut, baban e morën nga Selenica, ne na internuan. Dokumentet, fondi 100 milion lek. Aksi tjetër tender me garë fiktive. Koronavirusi, mësim me 4 turne, çfarë ndodh nëse nxënësit infektohen. Ndarja si pas qyteteve, nga pedagog të mjek, 926 kandidatët e Partisë Demokratike për deputet, nis faza e dytë. Një opinion nga Gent Zburimi mban titullin Rama nuk duhet të ndërhynte në zgjedhjet e malit të zi. Mos I bëj tjetrit atë që nuk do që tjetri të ta bëj. Një opinion nga Osman Metalla, andikon zgjerimi ujrave territoriale greke nga 6 në 12 milje detare, Nga Leonida Mërtiri, opinioni përfaqësimi në pushtet, jo thjesht numra, janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta Shqiptare, pakti detar, Rama, Partia Socialiste nuk e dëmton interesin kombëtar. Kryeministri, deklarata e Mitsotakis për zgjerimin 12 milje në jon ishte korrekte. Kreu I qeverisë, qendrimi grek sipas konventës për të drejtën e detit. Padituria ushqen akuzat rathie. Balla, kujtoni 2009-ën kur u firmos marveshja antikombëtare. Kufit me Greqin, Meta, nuk do lejoj shkelje kushtetute, të dëgjohet gjykata, të respektohet vendimi vitit 2010. Zgjerimi I Greqis me 12 milje, vetëvendosje, të mbrohet integriteti territorial I Shqipërisë. Nga Osman Metalla bëtojt opinioni ditës me titull Zgjerimi ujrave territoriale greke dhe zvoglimi hapsirave detare shqiptare. Nga Gjezeir Zaganjori, homazh për doktor Rolf Koderich, gjuhëtarë gjerman, albanolog dhe mik I Shqipërisë. Rregulloria e plot për rihapjen e shkollave, masat anti-Covid, matje temperature për çdo nxënës dhe sprucim me alkol. Tre skenarët për arsimin para universitar, në rast përkeqësimi, mësimi bëhet online. Grabitja, vrasja 91 vjeçarit në Vlorë, fqinji, e lidhën në banjë dhe e goditën me thikë. Zgjedhjet, plotësojnë kriteret për nuk janë në listë. Partia Demokratike, nesër do jenë pjesë e qeverisjes. Strukture e posaçme antikorrupsion, morën rishfet për të mos ushtruar kontrole. Arestohet kreu I tatimeve në Korçë dhe një specialist. Artan Hoxha, rektor I ri, mësimi në kushte pandemie, problemi më I madh. Dosje, deri kur do të mashtrohet dhe uzurpohet së luftës dhe tokët e çamëris. Do përgjigjeni të gjithë një nga një, si në Shqipëri, ashtu edhe në Kosovë. Shqipëria po boshatiset, ikin shqiptarët, vinë afroaziatikët. Referuar shifrave të instat në 6 vitet e qeverisjes Rama, rezulton se 243.000 shqiptar janë larguar nga vendi si emigrant.
138.000 të huaj janë paraqitur në Shqipëri si imigrant, duke rrudhur popullsinë me 105.000 qytetarë. Ndërkohë që në Korriku mbyllën nga 28 biznese çdo ditë ose 750 për një muaj. Nën hundën e policisë së shtetit, droga shitet në përrugicat e pallateve, ndërsa shqetësimi i banorëve bie në vesh të shurdhët. Presidenti Ilir Meta merr pjesë në festimet e 100 vjetorit të luftës së Vlorës në Drashovicë. Nderimi më i madh në kujtim të heronjve është të lartësojmë vendin tonë. Atë dhe u mbi të gjitha, Koha t'i kthejmë shpresën brezit të ri. Agron Duka, kryetari i Partisë Agraro-Ambientaliste, Europa, kryeministri shqiptar, e shikon si pengesë kryesore për rrugën europiane të Shqipërisë. Komision hetimor për 13.000 euro. Kroacia nis hetimet për takimin e presidentit Milanović, që erdhi në Tiranë me jaht dhe helikopter. Nga hyqmet zane, bëtojt opinioni shkatrimi arsimit nga rilindja, shkatrimi i së ardhmes. Një opinion nga Nagjik Kasoruo, mjeshtër i madh, profesor Agron Fico, Magellani i gjuhës Shqipe. Ekonomi, autoriteti rrugor shqiptar anullon dy herë tenderin e dyshimt 6.5 milion euro. Covidi me rrit importin dhe çmimin e produkteve të higjienës. Kosto e jetesës në Shqipëri, çmime europiane, paga afrikane. Dosje dhe histori, ditari Sokrat Plakës, pse dështuan bisedimet me Gjermaninë për dëmshpërblimet e luftës, cila ishte kërkesa e tyre. Rëfimet e partizanit Nagji Zhupa për 28 gushtin e 1944, lufta për shlirimin e Konispolit, u vran shumë partizan dhe Gjerman. Në brëndësit gazetës Telegraf, sot është suplementi Pena Shqiptare. Ka kësë suplement veçohen tituit, me gjitë prenqi, vështrim kritik mbi prozën e shkrimtarit unik Kasem Trebeshina. Zia Qela, Dërheqa, Shpendi Topolaj, kompozitori i provinsës, Edit Durham, studiuse e popujve të Balkanit, Kostandin Dhamo, etyde për Migjenin, Mimoza Qobo, oazi poetik i lirikut Zaho Vasili, Flutura Ashka, ditët u bën stin, Liliana Shkodrani, Shkolla, Skënder Rusi, nuk majmon të më këtë puthur, Vullnet Mato, Bukuroshe faqet me ngjyra, Valter Dauti, i kanë të gjitha ngjyrat ylberët, Vaso Papaj, kur heshtja troket, poezi dhe proz, poezi nga Agim Bajrami, Ali Aslani, poezi dhe tregime botohen nga një numër i madh autorësh, emrat e tyre rreshtohen që në faqen e parë të gazetës Telegraf. Gazeta Koha jon, Rama, grekët korrekt, shqiptarët janë ignorantë. Çfarë ka firmosur qeveria shqiptare në fshetësi me Greqinë? Përse nuk e bën publike sepse u ka dhënë detin shqiptar grekëve? Pazar ekonomik, pazar në këmbim të mbështetjes greke për të mbajtur në pushtet Ramën, apo presidenti turk ndërhyri që në këmbim të asaj që u mori grekëve me dhunë, të qetësoj Athinën duke i dhënë detin shqiptar? Kur erdhi në pushtet në vitin 2013, Edi Rama bëri disa gjeste të forta kundër Greqisë. Reagimet kundër deklaratave të papërgjeshme greke për Himarën dhe shkrimet ku i kujton të Helenve se dikur Athina drejtoj nga një shqiptar, servireshin nga zyre shtypit të ti si qëndrimet e një lideri që uvuri grekve kufirin të thana. Për çështjen e marveshjes detare, akuzoi Sali Berishën se e shiti detin dhe vetë personalisht dilte si heroi që shpëtoi territorin e vendit. Kufiri detar me Greqinë, presidenti Meta, do t'i qëndroj deri në fund vendimi të kushtetuses. Ish ambasadori Shteteve të Bashkuara të Amerikës Aleksandër Arvizu, mesazh të rinjve televizijës rinore për integrim, luftoni për atë që besoni. Zgjedhjet parlamentare, shqiptarët e Malit të Zi reagojnë për deklaratat e Edi Ramës, politikan për çarës. Nën kryetari Partisë Demokratike Edi Paloka, nuk ka hile apo manipulim që e shpëton Ramën nga humbja. Nën kryetari Lëvizjes Socialiste për Integrim Petrit Vasili, mungesa e transparencës për marrëveshjen e detit, provë pabesie e Ramës. Mali i Zi, Partia Agraro-Ambientaliste, shqiptarët të votojnë kandidatët që përfaqësojnë interesat e tyre. Përgatitja për zgjedhje, Partia Demokratike mbyll fazën e parë me 946 kandidat të përzgjedhur.
Një analizë nga profesori asociuar doktor Osman Metalla mban titullin Zgjerimi ujrave territoriale greke dhe zvoglimi hapësirave detare shqiptare. Ekipet shqiptare, Teuta, Kuksi dhe Laçi, kualifikohen për në turin e dytë të Ligës e Europës, janë tituj të faqes së parë të gazetës Koha Jon. Gazeta Fjala, zyrtarët e lartë dhe kapot e krimit, ekskluzive. Vendimi I strukturës së posaçme antikorrupsion. Nisim hetimet për 180 çështje të reja. Edhe pse kohë pushime zyrtare, struktura e posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit ka marrë vendimin për nisjen e hetimeve për 180 çështje të reja, përveç 200 dosjeve të mbartura nga ish prokuroria krimeve të rënda. Në shtator pritet të nisë punë drejtuesja e byros kombëtare të hetimit Aida Hajna, ndërsa 60 hetuesit e rinj të kësaj strukture do trajnohen në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Cilat janë dosjet e bujshme që po hetohen dhe të tjerat që priten? Lëvizjet e strukturës së posaçme antikorrupsion që po trembin krerët e krimit të organizuar, por dhe zyrtar dhe ish zyrtar të përfshirë në afera korruptive. Kufiri Shqipëri-Greqi duhet Matan Janinës, dje në 97 vjet nga vrasja e generalit italian Tellini. Kufiri detar rikthehet për plasja Meta Rama për negociatat me Greqin. Zgjedhjet në Partinë Demokratike skualifikohen 74% e kandidatëve të bazës. Një koment nga Platon Nesturi mban titullin Paranoja për kufit. Nga Leonard Veizi, analiza debati shterp mbi Shqipen standarde. Historike, tri skuadra shqiptare kualifikohen në raundin e dytë të Ligës së Europës. Në brëndësitë gazetës Fjala sot është suplementi Trend. 35 personazhe publike të akuzuara për krime të rënda. Vrasësit të Lennonit I mohohet lirimi me kusht për të 11-ën herë. Janë tituj të faqes së parë të gazetës Fjala. Gazeta Dita, që let me një ekskluzive nga Sabit Brokaj, nuk bëhet. Ish Ministri Mbrojtjes, nuk ka 12 milje, sepse nuk ekzistojnë 24 milje. Athina po bën politik duke përdorur kockën e letë Shqiprin, sepse I ka hasur shara në gozhd me Turqin. Intervist, Brokaj analizon deklaratet e fundit të Athinës dhe arsye pse u rihap pikërisht tani debati për kufirin detar. Opinioni publik ka të drejtë që shqetësohet, por akti turpshëm I tradhtisit Sali Berishës në 2009 nuk ka asnjë mundësi të rikthehet. Lexoni Myslim Pashajin dhe Xenofon Krisafin, në çdo rast ka një vendim të gjykatës kushtetuese që nuk ka zot ta ndryshojë. Rraqet e pashpresa të së shkuarës, një analizë mbi rikthimin e të dëbuarve në Partinë Demokratike, një analizë nga Bedri Islami, disa prej tyre duhet ishin dënuar për abuzim me pushtetin, Të tjerët janë të përçmuar në publik, mediokër të përjetshëm, emra që denigrojnë çdo lloj arsyetimi për të emancipuar një forcë politike. Letrat e lexuesve, replika e një lexuesi me Arben Dukën, si mund t'i thuash burr Ramizalis, vargje për burrat. Nga Xenofon Krisafi, protektorati dhe pushtimi italian I Shqipërisë. Universiteti Huaj, ku nga 10 më të mirët e këtij viti, 8 janë shqiptarë. E rral, shpallet lista, janë tituj të faqes së parë të gazetës Dita. Gazeta Sot, Balkani era barut, grekët në panik nga pakti Rama Erdogan për çështjen e kufirit detar. Varin shpresat të Berisha, Basha dhe Meta. Spartak Ngjela, grekët sharlatan dhe anti-shqiptar, nuk e marin dot detin jonë. Struktura e posaçme antikorrupsion të etoj shqitjen e territorit nga Sali Berisha. Aida Hajnaj ikën nga policia, të martën merë frenat e byros kombëtare të hetimeve dhe nisë drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Amerikanët gati pajisje speciale për FBI-n shqiptare, ja raporti. Partia Demokratike mbyll fazën e parë të përzgjedhjes së kandidatëve për deputet. Kualifikohen 946 emra, janë ndarja sipas qartjeve. Reagon Rama, nuk do të përdorim kur pushtetin në dëm të interesit kombëtar. Ja e vërteta e zgjerimit të kufirit grek me 12 milje. Partia Socialiste ende në dilemë për asamblen. Arben Pëllumbi, nuk ka asnjë vendim për të zhvilluar online. Janë shumë opsione që po shqyrtojmë.
Arlim Çaçani, po punojmë për një nismë të re politike. Partia Demokratike luajti blofin me hapje 100% të listave, ja kush nuk e do reformën në drejtësi. Detajet e vetingut, operacioni ndërkombëtar i monitorimit dhe komisioneri publik, në 40 raste dolën kundër komisionit të pavarur të kualifikimit. Asnjë prej të shkarkuarve nuk fitoi betejën në apel. Pandemia, tatimet nxjerrin listën, ja emrat që duhet të korrigjojnë llogaritë bankare për të përfituar pagën e luftës. Artan Hoxha, Koni do kryente vepër penale nëse do pengonte marrjen e detyrës. Ja planet e mia si rektor për fillimin e mësimit në kushte pandemie. Në rubrikën komend dhe analiz nga Besi Bekteshi vjen artikuli politikucër djathtas që i kujtojnë fitore të tyre videomesajet e Ramës. Nga Beqet Bajgora, bisedimet me Serbin, për parim apo prapa këthim. Nga Arqileveshi, për të mosumur e bastarduar gjuhën ton të bukur Shqipe, janë tituj të faqës së parë të gazetës Sot. Gazeta Tema në faqen e parë sjell titujt Për ata që thërrasin tradhti. Kryeministri Rama sqaron të vërtetën e zhurmës për faljen e detit të grekët. Marrëveshja e detit me Greqinë, kalvari i një kali Troje që i kushton Shqipërisë mbi 354 milje detare. Nga Merobaze botohet artikulli Një stuhi që nuk mbrin në brigjet tona. Nga Enver Robelli, historia në Verice e Beskos dhe si dëmtohet imazhi i shqiptarve. Nga Spartak Ngjela, pse po flet kryeministri grek si pushtues i territorit shqiptar në detin jon. Nga Ylli Pata, efektet e mesazhit e Edi Ramës për Gjukanovicin. Nga Meta tek Majko, kalamajt e politikës që i bën gjëmën Shqipërisë dhe apeli ish ministrit të Lëvizjes Socialiste për integrim. 30% të prekurve nga Covid në Shqipëri të moshës 25-30 vjeç, rrezik baret dhe plazhet. Shqiptarët ndër vendet që punojnë më gjatë në Europë dhe paguhen më pak. Raporti sekret, pas përgjimeve nga shtëpia me gjethe, ushtria Jugoslave po përqendrohet në kufijtë tanë, ka lëvizje aeroplanësh afër Shkodrës. Antena brenda familjes, Carmina e paqartë për këtë sherrin me Greqin për kufirin, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Mapo, kandidaturat, Partia Demokratike, 960 emra vazhdojnë garën. Rama ju beson vetëm 3 personave. Partia Demokratike ka përfunduar dje fazën e parë të një prej proceseve më të mëdha të përzgjedhjes e kandidatëve nga baza. Garën në fazën e 2 do e vazhdojnë 946 kandidat, nga 3650 emra të propozuar. Krete kundër të ndodhë në kampin Roz. Rama e ka përqëndruar strategjin rreth figurës së ti në inspektime punës të panisura apo të pambaruara, nërko që ju ka dhënë kompetenca të plota për emërime dhe shkarkime vetëm 3 personave në Partinë Socialiste, duke shkaktuar pakënaqësi mes deputetëve. Rama, padituria nuk është argument. Meta, respektoj kushtetutën. Deti i rikthen përplasjet. Meta, shqiptarët duhet jenë të sigur që presidenti gjithmonë do të mbrojë kushtetutën. Për çështje në fjalë do të respektoj vendimin e gjykatës kushtetuese, për këtë duhet të bëjnë të gjitha institucionet tona. Situata, koronavirusi, 156 raste dhe 3 humbje jete në 24 orët e fundit. Në spitalin infektiv dhe në atë shefjet ndroqi, po trajtohen 168 pacient të konfirmuar pozitiv me COVID-19, 14 në terapi intensive, nga të cilët vetëm 7 pacient janë të intubuar. Kriza, rënja e çmimit po çon drejt kolapsit kompanitë të shfrytëzimit të kromit. Mbi 30 kompani që kanë koncensione në Martanesh dhe Bulqiz, kanë bërë shkurtime dhe kanë vonuar prej muajsh pagat për minatorët, duke zhytur në varfëri qindra familje. Ngërsh është cikli i karikaturave nga mjeshtri Bujar Kapexhiu. Mendimi i njëjtë, qëllimi i përbashkët. Është diçitura e karikaturës së radhës, ku Josefina Topalli flet nga xhepi i Edi Ramës. Edi Rama që thot Partia Demokratike nuk vjen në pushtet pa... dhe Josefina Topalli që thot pa hequr Lulbashën si kryetar. Një opinion nga mapo.al mban titullin Vetvrasja ose BE-s me Ramën kryetar.
Nga arta në fuga, komenti rreziqet e ndikimit elektoral nga jashtë të pakicave kombëtare. Histori, nga Arben Lalla vjen artikulli Arvanitasit në revolucionin grek të 1821-shit. Në brëndësit gazetës MAPA, sot është suplementi shëndeti. Rezikoni nga ndyrnët e larta në gjak, jashtë duhet të bëni. Meshkujt rezikojnë më shumë, infekcioni mykotik i këmbës, 11 këshilla si mund të trajtohet, janë titujt e faqes së parë të gazetës MAPO. Gazeta Liberale në faqen e parë titujt, Greqia lidh detin me Bashkimin Evropian. Në shtator, ministri i jashtëm grek do të jetë në Tiranë, ku njëra nga pikët e agjendës është ndarja e hapësirës detare, ndërsa në Vjeshtë Shqipëria pret datën e konferencës së parë ndërqeveritare me Bashkimin Evropian. Si gjithmonë, grekët do të kushtëzojnë negociatat për Shqipërinë, këtë radhë me marrëveshjen e detit. Vaksina e COVID-19, Ballkani në pikpyetje. Komisioni Evropian, nuk kemi ende në bisedime me këto vende për vaksinat kundër COVID-19. Zgjedhjet, Partia Demokratike për zgjedh 946 kandidat për deputet. Komisioni Vlerësimit ka përfunduar fazën e parë të verifikimit të kandidatëve. Editoriali i shkruar nga Ervis Iliaze mban titullin Gara politike nëpërmjet rrugës së drejtësisë. Nga Piro Prifti, komenti Prania e Shqipërisë, domosdoshmëri në takimin e Washingtonit. Nga Enver Robelli, opinioni mbi rënojat e jetës. Edukimi i shkencave humane është thelbësor për demokracinë, janë titujt që vijnë në faqen e parë të gazetës Liberale. Gazeta Panorama Sport qelet me titullin e madh historike, Europa flet Shqip. Kualifikohen Teuta, Laçi dhe Kuksi, festën kuqezie zbukurojnë edhe Shkëndija me Renovën. Disa fotografi zë një vënd të dukshëm në faqin e partë të gazetës Panorama Sport, dhe në të gjithashtu janë edhe të dhënat e tjera. Liga Europës, turi i parë, dje, Teuta, Bejtar, Jeruzalem, 2-0, Sumgait Shkëndija, 0-2, Nefçi Shkupi, 2-1, Alakşer Trenova, 0-1, Gjilani, Apoel Nikosia, 0-2, Keshla Laçi, 0-0, 4-5 me penalti, Kuksi, Slavia Sofje, 2-1. Intervista Shkëmbi, SMS Tiranës, ja si shkohet në grupe. Trajneri Daja ju tregoi planin për Partizanin. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju ftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu diçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar. Po më parë do ftoja regjin të transmetoj një blok informacionesh të tjera. Dhe rikthehemi pastaj sërish së bashku në studio.